Usha tani ti ke patur një mendim tjetër për këtë gjë tani. Tjetër e kam prapun. Po e ngriti Tjetër e kam. pjedestal Preçi tani ti. Tjetër e kam. Ç'mendon se ka ndodhur pas saj të... Unë s'po merrem me këtë rastin Bistri, si quhe ky, po merrem direkt me rastin Balluku për të qëndruar brenda këtij debati. Në pamje të parë duket sikur ka drejt Preçi. Pra, sot që t'jemi korrekt me fakte dhe me atë që po ndodh, duket sikur për herë të parë, them unë, Preçi thotë kjo është sikur Spaku ka dalë për te lejes që jep Edi Rama. Pra, nuk ka shkuar deri të bërit drejtësi dhe me Edi Ramën, po sikur ka leje të veproj edhe pa lejen e Edi Ramës. Sepse duket qartë që Rama nuk do ta dorëzoj Belinda Ballukun. Ky është lajmi i parë. Është pak më pozitive më duket mua se përpara, po jemi shumë larg një drejtësie të pavarur. Kush është konkluzioni dytë që do nxirja unë me këtë? Po ashtu jemi për herë të parë që duket si kur Rama konfrontohet ballë për ballë me drejtësinë. Në të shkuptim, qofse mbaj mend ne, pa u bërë reforma në drejtësi, që nga rasti kryebashkiakut Vlorës, shpëtim Gjika, deviza e Edi Ramës ka qenë: ne kur nuk do bëhemi pengesë për drejtësinë dhe stre për njerëzit e familjes tonë me të cilët ka drejtësia punë. Sot, ndeti 7 orë atje me Belinda Ballukun, pas një vendimi gjykate, kur ne prisnim minimumi pezullimin apo shkarkimin. Po të shikosh gjithë mediat e Ramës, ndërkohë që ne jemi në studio, direktiva është dhënë që pezullimi i Belinda Ballukut të shanti kushtetues. Pra, për herë të parë, duket sikur kemi një konfrontim midis Spakut dhe gjykatës, GKK-s, këtyre fryteve të reformës drejtësi dhe Ramës. E treta, pasi kemi thënë këto dy të parat, është, në qofse i qëndrojmë kësaj logjike, ore çit trimërojnë këta njerëz. Me sa i njohim, ta prokurorë dhe gjykatësa nuk veprojnë pa pasur në jo mbrell. A kemi një lëvizje tektonike të ekuilibrave politik, ose si që tonë ta shqiptarë, mos është fut në i cowboys amerikan dhe kanë thënë këtë Ballukun e duam burg, dhe kjo shpjegon dhe trimërimin e Spakut, dhe trimërimin e GKK-s, por dhe për herë të parë faktin që Rama po e sheh që një faktor tjetër mund të luaj lojën që duhet luante. Mund të luante lojën që do luaj ai. Dhe këtu pastaj është duket sikur hym në një fazë të re të lojës. Këto janë për mua 3 pikat që duket sikur janë 3, dhe po t'i shtojmë kësaj si 9 pikë, edhe faktin që kur e shkapur Veliaj, po unë e kam bërë Barcalet në këtë studio, po shkapur për brekte e Ajolës, ore po shkapur Beqa, po për faturat e restorantit, ore po shkapur Benametaj, po për vilat, jo për vendime që ka marrë në qeveri. Te rasti Balluku jemi për herë të parë që poetohet 1 ose 2 vepra madhore kur Rama është i përfshirë kokë e këmbë. Tuneli 1 dhe Unaza e Tiranës 2, to që dim. Pra, nuk kemi më fabulën e njerëzve që han kumblla dhe dardha pas kurizit Ramës, por po tregohet me gisht që këtu korrupsionin e bën Edi Rama. Dhe kjo mund tjetë dhe një nga arsyet e kundërvënies që po lind, që është në filiz, se Rama akoma s'ka bërë deklarat, midis Ramës dhe Spakut. Okej, atëre, një minutë, Preç, të futim 2 pano, dhe pasaj... Unë... Denisi? Unë dua ta shoh... Kjo është një të pyetje. Po, dua ta shoh pak në vijimësit edhe qëndrime që kemi mbajtur këtu në këtë studio dhe debateve që kemi qëndruar, dhe nuk e kuptoj sepse Bushati vazhdon akoma të këmbgul. Tek e njëjta tezë, kur të gjitha deri më sot kanë provuar që
Bushati pak nga pak ka lëshuar pak nga territori vetë në çdo emision që kemi. Zero. Jo, nuk është. Po nuk duhet bëj këtë se duket sikur shmangin temë. Edhe unë kam idenë që nuk ka lëshuar. Jo, sepse Pa dyshim. sepse ne këtu kemi thënë gjithkohës dhe unë jam Po shumë i duhet bindur. bindesh që të lëshosh. Jo, unë jam shumë, domethënë unë kam qenë gjithkohës i tezës që tentativa për t'ja vendosur në pronësi Ramës Spakun ka qenë një kartë e mbrapsht e cila i ka prodhuar Ramës më tepër pushtet. Tentativa për ta quajtur arrestimin e Erion Veliajt. Një punë të Ramës për ta justifikuar në këto, domethënë jo po ka vajti për mbathjet e Ajol ose nuk e di se çfarë, apo Beqajn që sot po hetohet për grup të strukturuar kriminal. Nuk është pak fare. Është grup i strukturuar kriminal njëjtë me çapjat, çopjat e tjerë me radhë, çfarë janë këta. Të kriminalëve. Nuk mund t'i thuash vajti për faturat e Saspakut. Masa ishte për faturat e Saspakut, po Beqja është për grup i strukturuar kriminal. Pra gjithkohës ne kemi pasur fakte të cilat na kanë treguar që Spaku, ndryshe nga që mund të iluzionojmë gjithë secilin nga ne, pra sepse këto janë ndërtime që bën subjektivisht në mendjen e gjithë secilit, që shiko, ai mund të duket kështu, po nuk është kështu. Në fakt është ashtu siç duket. Spaku nuk ka qenë ndonjëherë pronë me hipotekë Edi Ramës. Natyrisht, unë nuk jam as radikali që të them që shiko, Spaku ka qenë i pavarur gjithë. E vërteta është diku në mes, por që anon më tepër nga fakti që Spaku ka integritetin. Jo, në mes ta kam thënë dhe ta kam shpjeguar. Pra, unë nuk them që të 22, sa janë ata, 22 prokurorët, 20 prokurorët e Spakut janë gjithë të pastër. Natyrisht më diku aty ka dhe një interes me Ramën, është një që është i lidhur me pushtetin e tjerë. Shiko. Por as që 20 prokurorët janë të gjithë të kapur nga Rama. Ballukun që duket sikur po ja bën pa leje nuk e dorëzon. Të tjerët i ka dorëzuar gjithë. Kjo është pika e kësaj. Do të kalojnë një javë. Griki dhe Balluku do marri fatën e vet, sepse ju shkrua fati është njëjtë me Erion Veliajn. Pra do të iki dhe kjo gjëja. Pastaj çfarë do themi më? Kush që do iki? Jo, do iki historia, pra do vazhdoj siç vazhdoi historia e Erion Veliajt. Se njëjta gjë është, pothuajse në skenar është pothuajse njëjta gjë. Nëntor me nëntor, mas me mas etj. Hetim me hetim etj. Pra duket sikur është i njëjti skenar. Jo, nuk është një gjë. Po, pothuajse njëjti është. Me rastin Balluku. Nëntor me nëntor është. Jo, me rastin Kshu nisit. Për mua, ja vlen ta diskutosh. Kush do ishte sjellja më e mirë e Spakut? Në një republikë që të shmangin dhe këto debatet që bëjnë tani, është puç kushtetues, është grush shteti, apo shkelen kompetencë. Ore, tjetra është deputete zëvendës kryeministre. Merret shohen parlament për heqje imuniteti. Të bën një prokurori model. U tha sepse kanë bërë një procedent, ka pasur precedent me Berishën,